elektorati i Aleancës për Shqiptarët është opozitar, është ngrit me narrativin, dhe më thonë, anti-qeveri, dhe mendoj se elektorati dhe dinta dhe gjenë elektoratin dhe strukturat e tyre. Sepse në përndryshe dhe shkojnë, dhe më thonë, si subjekt, përshkak se preteksti i fundit ishtë që kanë hinë qeveri për t'i bënë ndryshimet kushtetuse. Dhe nuk po ndodhe ndryshimet kushtetuse, po në resorin e ti, dhe më thonë, ndodhe ndryshimi i kodit penal, që ja falë veprat Nikola Gruevskit, Mjalkovit dhe krejt tjereve, dhe më thonë, mendoj që nuk është intens dëshirë dhe kërkese elektoratit të Aleancës. Sa ma shpet ta kuptojnë këtë, vendin, ka vend në opozitën shqiptare, dhe më thonë, për të bëhë ndryshimin e shumë pritur të shqiptarët më qeni.